Kryetari i Partisë Mundësia Agron Sheaj tha nga foltorja e Kuvendit se shumë nga drejtuesit e bashkive në vend janë të korruptuar. Sheaj u shpreh se i krye korruptuari është kryebashkaku i Tiranës Erion Veliaj. Ky i fundit sipas deputetit nuk e lëshon karriken, edhe pse ka pothuajse një vit në burg sepse dëshiron të vjedhë akoma. Ai përmendi si kryebashkiak të korruptuar edhe Erion Isajin, Benet Becin dhe Eriselda Sefën. Bashkit janë një tuf të korruptuarish, jo si pas meje, por si pas pakut. Keni krye të korruptuarin, kryetarin e kryetarës bashkisë ka pothuajse një vit në burg, vazhdon të qëndroj në detyrë. Pse? Sepse nuk shkulen nga karrigja. Nuk shkulen. Pavarësisht se i kanë marrë, i kanë tregj zvarr, i kanë çuar në burg, nuk shkulen nga karriga për çamet. Duan të vazhdojnë të vjedhin. Ky është Erion Veliaj, e njihni mirë. Tjetri, Erion Isaj, kryetar bashkie Kolonjë. Janë pafund, është Benet Beci, Eriselda Stefa, janë pafund, janë me dhjetra. Sheaj shtoi mëtej në një përgjigje për kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla se është i shqetësuar për shkak të një hetimi ku përmendet emri i tij.